Atëherë shikojmë që jetoni në kushte shumë të vështira. Unë kam 12 vjetë, jetoj, kam qënë tu i falimderit Gazbegës, që më kalen, që pëse këtu. Kam qënë një barangë që e prishë i bashkia, halet e bashkis janë në do të diu, por që 12 vjetë, unë e di. I ka vajsh pëtim gjikës, i ka vajsh pëtim gjikës. Jo njerë, sa erë që mori ato, votët aji, njerë nuk më timoj. Pëllia në uj, jam i smur, jam 63 vjeqë, jam i smur me stomak, me mërqi, me tension. Fle këtu, qa bje jashtë, bje brënda. Kur bje rufeja, bje këtu, në kjo se ke atë kamerën, shikoj ato të uvot, që janë atje bjen ato mbushet me ujë kjo. Unë fle në ujë. Ju prej 12 vjetë që jetoni vetëm, nuk keni familjar? Jo, jo. Po pëse se vetëm? Ah! Një kronatë. A, të keqen Allah. Qëta ka ndohë, prej? Më ndau groja, më mori fëmijët, mori e shtëpitë, e la rrugë. Ju la rrugë? Rrugë. Ja, unë të theme, i falim bejtë Gazbegës, që më ka lenë këtu, se unë kam jetuar në ujë, edhe jetoj prapë, sa i po të vinë nesër, do më thotë ditë prija, sa ku do vetë? Ku do vetë? 63 vjeqë unë ku do vetë? Po tani, keni kërkuar ndihmë në bashkinë? Me shpëtimin, gjikën, unë gopa i ka vajtur 100 herë, nuk më ndimoj. Me të rivë, po me kujtaj në ri? Me këtë, se kap do të. Se kap do të. Nuk e kap do të. Nuk e kap do të. Se kap do të. Po me shfar u sjeni? Kjo se ke atë kamerën, mrapa shikoj një qaka. U shqej me kasan të lojërëve, më ledhë kanaqë, 63 vjeqë, më ledhë kanaqë të u shqej. Gjithë bërë vitë në rrisë si vjetë, unë vërashë pa bukë këtu. Pra, së më dhanë. Ju e testuat vetë në vitë në rrisë? Unë themë, nuk më dhanë një, sikur një kafshit bukë të më thoshin na. Prita, mos më ibnin, së më dhanë. Ta shi rri, ja, ku më shqej. Po fëmijët, nuk vindu të akojnë? Si? Fëmijët. Se i laf të madhër djallë. Mbajnë nga mëma. Mbajnë nga mëma. Nuk interesohen fare për këtë? Gjallë të botë jo. Gjallë të botë jo. Qëfar kërkoni ju? Ore, a manore, se do vi gazinese do pëthot diri për jashtë. Ku do vete? Ku do vete, ku do vete. Më të mëroj kryeministri edhe kryetari bashkës. Po të paktin të më regloj se jam njeri, nuk jam kafshë, jam 63 vjeqë, të paktin këto ditë më ka gjellu. Ju do një të jetoni të amant, këto ditë. Më të desë tu, si qërë. Nuk është interesuar askush për ju? Absolutisht. Nuk interesuar askush? Absolutisht. Ja, këj djali më ka ndërruar. Më bje bukë, gjellë, tusë që vetën kazanë lojëra, mbetë kanache, ja, qikoj e mrapa, qake e mrapa, kanache e ke, atë punë bëj, 63 vjeqë unë, vetën mbetë kanache, ti rovë shë djallë, rovë shë erdhe, të falimderit, të trojnë qake e në shpi, mbarë e kolaj të abëvë zoti për punë që ke. Keni besim se... Në basë sa intervise do vidi kusë që më dimoj. A se vëndë diskutim. E di pse? Se u lodha shumë në jetë. Të pësesh në ujë 12 vjetë. Të pësesh në ujë. Sot që ka artisë më qarë dhe një. E kërkova nuk më erdi. Erdhe ti. Qa kemi shpijë, Zotit të abëftë, hajri, shë Allah. Unë jam i shiman, po theme hajri të abëftë Zotit.
ku dojt keni këma jote? Keni punua më për para, me qëfar një më për para? Gjithë jetë në naftë ka punuar. Po duhe dhe e tre vjetë dalë pension. Nuk me ndim ekonomike, sociale, sërë? Për vitëri së më dhe një. Nuk u dhe? Jo. Së më dhe, marë ndim ekonomike, por nuk më dhe. Po pëse të dhe? Kuj du, nuk më dhe. Ka fjetur pa buku, në shekët krevati, pa buku. Me eri kuj djallë, më sholë nga jema. I tha qoja pe ziu, thë gjuna. Jashtë të tre vjetë shumë të vuaj. Si ka qenë jeta ju e në dërpara? Qikur ndava me grunë, aty është katroj jeta. Mori shmijit me vetë ajo, i mori. I bëri për vete, sot ajo jetor në Italii me një... me një plak italian, djemë së më shikojnë, thash kam 12 vjetë. Unë e di së kam vojtër këtu. Ju keni 12 vjetë për e parë për mjetë të uaj? Po, jo, i sho. Nuk ju flasin? Jo. Mbajnë nga nëna. Si ju quajnë? E më ndjeme? Fetire Gjepi. Fetire Gjepi. Edhe Haji Baban. E më tonë së debit.